Ju nuk jeni pjesë e kësaj, diçkaje? Personalisht, unë jam duke inkurajuar, duke nëzitur, duke mbështetur çdo lëvizje të re të djathë politike, sepse jam i mendimit që Shqipërisë ka munguar në këto 34 vjetë një parti e vërtet e djathë, e shkëputur nga punizmi, e shkëputur nga berishizmi, një parti që të përfshi realisht pyllat socialet cilat të ke fundi përbëjnë të djathën, me gjithë respektin e madhë që kam për të majtën.